Numri 1 i Ministrisë të Transporteve, Edmond Hagjinasu, ka bërë me dije në Durrës se prioriteti porteve shqiptare duhet të mbetet ulje e tarifave në mënyrë që ato të konkurojnë ndenjësisht në mes dhe. Aktualisht, porti i Durrësit ka tarifa më të larta se sa porti i Selanikut, ku një anije atje paguan 1.000 euro më pak tarifa portuale, duke bërë vendin tonë më pak të konkurueshëm, çka ndikon negativisht në vëllimin e përgjithshëm të punës. Ai nënvizoi se konkurrencë me vendet e rajonit do të ketë vetëm kur të ulen tarifat portuale. Nuk mundet që porti i Durrësit të ketë një tarifë 1.000 euro më të lartë se porti i Selanikut. Ndërkohë që dihet se çfarë volumesh ka porti i Selanikut dhe dihet se çfarë volumesh ka porti i Durrësit, apo portet të tjera të rajonit, pra në nivelin e tarifës të agreguar të themi, jemi akoma në nivele shumë të larta, gjë që në bënd të reflektojmë dhe dërmarim veprim, pa diskutim. Edhe vendosja e tarifës për 1 euro për prekje nuk ka ndikuar, pasi gjithë tarifat e tjera dhe kompozimi tyre është lënë i pa kontroluar, që nga ka sjell në këtë situatë që jemi sot. Ministri Hagjinasu njoftoi në analizën e porteve në Durrës ngritjen e një ekipi për studimin e tarifave aktuale të porteve, të cilat mbeten më të larta në raport me vendet e tjera të rajonit.